sih ya. Kur bën gola. Si ndjehem unë kur bëj gola? Po. Sa lodrë ke qefti blej babi ty për herë? Lego. Po ti si ndjehesh kur blej Lego? Mirë. A shumë ndjehem unë kur bëj gola? E mbanë në golin e parë? Golin e parë e kam bërë kur kam qenë më i vogël se ti. Unë se mbaj mund golin e parë, unë mbaj mund golin më të bukur. Dikush është? Kush? I ka arti njerë për herë të parë në stadion. Mm. A dhe që më takove mu aty ke tribuna që erdha unë? Po. Të takove aty? Po. Aty bën e gol. A jesh goli më i bukur që mbaj mend gjithmonë. Vërte? Ha. Ke bën e gol për mamin? A kam bën e gol për mamin? Po. Sa e që deshte mamin nga i gol e bosha. Vërte? Po. Qërë do të bëhe mund kur të rritem? Qa duon që të bëhe shti kur të rritesh? Po. Banë mund t'i sajrë që t'pysun ty, që do bëhesht e thë futbolist? Pas taj në erë tjetër kur t'pysun ty, që do bëhesht, në jërë më thë që shkolle ke boti, farmacist e mund, t'i thë farmacist. I jërë më thë futbolist, i jërë më thë farmacist. Kur t'kam pyt, i jërë më ke thonë, pyta i jërë, që do bëhesht gavim, më thë, do bëhem astronaut. E disa që e sa më pëlqejo kërë më thë, do bëhem astronaut. Në gjitha të, nuk ka shumë rëndësi që do babit bëhesht ti. Rëndësishme është që do ti që të bëhesh, dhe atë që të bëhesh të bësh me pasion dhe me dashuri. O, valenderi. Mendojnë se unë do bëm një futbolist me mirë se ty? Dje, ti që të shia futbolist me mirë se mu, do bësh pa tjetër. A dalë në njerë në pozicion jash loje? Ti me sjellin tate? Pa. Para se të lindje ti, unë mendoja, do bëj një djalë, thoja, e du tjeti mirë, i sjellshëm, i dashur me shokët dhe shoqet, tjetë shumë i mirë. Po ti s'dole ashtu si mendoja unë. Si dola. Si dola akoma më i mirë. Po të pisi mamin. Po. Por vjen puna ke ushqimi. Po. Ti e për herë pozicion jashtë loje. Hajde.